Alterim e kthjellimesh dhe vranësirashja si parashikohet moti për ditën e sotme. Si pas Meteoalp, teritori shqiptar mbetet në ndikimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike. Gjatë paradites, ku moti kthjellët dhe vranësirat e shpeshta do të dominojnë në zonat e ulta dhe përgjatë vijës bregdetare, ndërsa me vranësira të dendura dhe rreshje të pakta do të karakterizohen zonat malore përgjatë shtrirjes lindore. Parashikohet që orët e pasdites të vijojnë me alternime kthjellimesh dhe vranësirash, të cilat hera herës do të gjenerojnë rreshje të pakta dhe të izoluara shiu. Orët e vona të natës do të përmirësojnë ndjeshëm kushtet meteorologjike në të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të pësojnë rritje të lehtë në orët e mëngjesit, por ule në orët e mesditës, duke luhatur vlera ditore nga 12 gradë Celsius më e ulët deri në 28 gradë Celsius, vlera maksimale në rang territori. Era do të fryë lehtë dhe mesatare me shpejtësi mbi 30 km në orë, nga drejtimi kryesisht veri perëndimor, duke e gjeneruar në brigjet e Adriatikut dhe Jonit dallgëzim të ulët.